dhe me persona që të rrethojnë. A ka lidhje koha kur ne shohim ëndrat, për shembull nëse shohim një ëndër në dark, në gjumin e natës, apo një ëndër në gjumin e drekës apo të mëngjesit? Sepse janë shumë të ndryshme. Atëre ka të bëjë me valët e gjumit që kalojnë në 4-5 valë të ndryshme dhe valët theta që janë nga fillimi, domethënë është ajo faza e dremitjes, ajo zakonisht është ëndra në nivelin mendor. Dhe më thënë është truri duke të çliruar gjendjen e tij, duke u shkarkuar dhe shikon gjëra që edhe mund të trëmbësh, mund të shikosh sikur po bie nga ndonjë hapësirë ose në një umner. Kjo është gjendja e trupit që duke lëshuar shpirti trupin për të udhëtuar në nivelin astral, shikon këtë gjendje dhe është e frikshme sepse duket sikur po bie dhe mund edhe të dalë gjumi shpejt sepse je në fazën fillestare të gjumit. Dhe ëndrat më të sakta janë ato që shikohen në fazën e fundit të gjumit, që ato duken që zgjasin përjetësisht, por që janë nga ora 4 zakonisht maksimumi deri në 5. Mm-hmm. Këto janë ëndrat që edhe ju bëjnë që të lotoni nga i herë, sepse... Ndodh shpesh që ne zgjohemi dhe jemi me lotë. Po, sepse ato janë ëndra vërtet për jetime, sepse trupi është shkëputur, si me thënë, nga shpirti, sepse astrali ka hapur dyert për shpirtin dhe ka kaluar në botën e shpirtrave, ka udhëtuar vërtet, mm-hmm. dhe shikon edhe gjëra që janë për të realizuar shumë shpejt në të ardhmen dhe përmbalohesh që janë nga ajo që përjeton sepse është një emocion që do ta kalosh vërtet. Varet në varësi të kohës, siç tha më parë, se sa i fuqishëm është shpirti që ta realizojë në kohë atë lloj ëndre. Por mos thua se ëndrat e tipit sikur fluturon dhe që krijon një lloj ndjesie. Po, janë të gjitha këto, ajo është për instinktin e lirisë, për njerëzit që ndjehen shumë të mbyllur dhe po bëjnë diçka që nuk u pëlqen ta bëjnë, po janë duke bërë dhe janë gjatë gjithë kohës shikojnë ëndra duke fluturuar. Aha, kjo është kuptimi. Është dëshira për të shkëputur nga realiteti, po. E kuptova.